Një bari i zonës së duke gjinë i dyshuhet jetë autori krimit të rëndë të vrasjes së dy turistëve qek, Mikael Zvatos dhe Ana Kasinova. Si pas Shqiptarja kjo është pista e timit e ngritur nga Prokuroria dhe Policia Shkodrës, pas ndërtimit të dinamikës e këvet në gjarjes. Burime nga Prokuroria thonë se autori që mendojt se është rreth 18 dheri në 20 vjeqë, është marrë në automjet gjatë rrugës nga turistët qek. A i ka patur me vete një qantë ku brëndesaj kishtë e fsheur dhe automatikon. Prokurorët thonë se pasipjes në makinë mbeten mister një sërpik pëtjesh. Nëse autori në bashkëpunim e personat të tjerë, ka planifikuar të grabis të turistët a fundodhe krejtër estesisht në automjetin e tyre dhe kësa kthehe i paspunës i si bari delesh në zonën e duke Banorët e zonës tregojnë se pjesa me madhe dhe barinve, mbajnar me vete si qifte dhe automatik pas i fleni me baktit. Lidhur me këtë njarje janë marrë në pëtje dhe pronarët e hotelit kur kanë kaluar natën viktimat Mikael Zvatos dhe Ana Kasinova, të cilët kanë thënë se turistët qekë nuk ishin të shoqëruar me persona të tjerë. Të njëjtin version kanë treguar edhe turist të tjerë, të cilët kanë qenë në një hotel me dy viktimat. Ndërkaq nga kyçuria dy herë e vendit të ngjarjes, prokuroria ka konstatuar se brenda makinës kishte prani të gëzhojave, ku po brenda është gjetur arma e krimit dhe çanta e zezë që i përkiste autorit të vrasjes. Prania e gëzhojave është konstatuar dhe jashtë makinës në rrugë, ku dyshohet se një person i dytë ka qelluar nga jashtë, në drejtim të automjetit të turistëve. Kto elementë shtojnë edhe më shumë dyshimet se vrasja është kryer nga më shumë se një autor. Nga verifikimi në makinën e dy turistëve, prokuroria ka gjetur një laptop, një sasi eurosh, aparatin fotografik dhe shumë sende të tjera personale. Autori i krimit nuk ka arritur të vjedhas një prej këtyre sendeve, por përkundrazi, pas vrasjes ka dalë me nxitim nga makina duke lënë aty çantën e zezë dhe armën automatike Kalashnikov. Ndërkaq, nga ekzaminimi i mbetësishëm i automjetit, ekspertët kriminalistik kanë arritur të fiksojnë katër gjurmë të plota në makinë dhe në armë, që mendohet se i përkasin autorit të krimit. Këto gjurmë janë krasuar me gjurmët e 30 personave që dyshojt se mund të kënë qënë pjesë marës në vrasje, por në fakt nuk ishën që shmëri. Për të rënë në gjurmët e vrasësit, policia ka bërë edhe ekspertizën për substancat e barutit në duar, por nuk ka rezultuar e sukses shmen as njërin për të shëshuruarve. Prokurorët thanë se 4 gjurmët të gjetura në makinë do të krasohen me personat të dyshuar deri sa gjëndet autori kryesor i këti krimi të rëndë.